Pak dit para zgjedhjeve, drejtuesi politik i Partisë Socialiste për qarkun e Tiranës, Erjon Veliej, u shprej bindur se në 23 korik, Rogozhinën e fiton Edison me molla. Ajo që kam vënë re, sidomos në këtë fushat, sidomos në këtë përsëritje të zgjedhjeve, është që më shumë se kur më përpara, skuadra sot ka besim, është e vendosur dhe pavarësisht se ka një kundërshtar që mund të ketë më shumë para, që mund t'alle tërkohon që thot unë ata të Rogozhinës i blej si keca, që mund t'ketë gjithë drejtori dhe gjithë deputetet dhe kryeministet e rëm prej vakti, fushata jon ka besim, ka energji pozitive, ka organizim, ka disiplin. Velia i falenderoj demokratët që si pas ti vijojnë t'i bashkohen Partisë Socialiste. Ajo që m'ka gëzuar më shumë, është sa demokrat kam takuar në këto jaftë e fundit që thonë, bëm gabim, e trajtuam si bigjoz dhe duke e trajtuam me sportivitet desh e quam Rogozhinën vit e pas. Dhe për gjitha ta demokrat që ne janë bashkuar, unë ju them mirë se erdhët në familjen tonë. Mirë se erdhët një familje që do ju shërbej. Në takimin me asamblen e Partisë Socialiste, Velia i tha se Sali Berisha dhe Ilir Meta tani nuk flasin më me njëri tjetrin, por pushojnë në Lalëz. Kaloni tani në Kavaj dhe shikoni ç'po ndodh tani Kavajës. Sepse Saliu e vetë filloj pushimet, Saliu vetë është në Lalës, po Kavajën s'po e pastron njeri. Ilir Meta është në Lalës, ma di Ilir është dhëndë me Saliun. As nuk flasin bashk, as nuk i kanë më këshiltarët bashk, sepse ata e trajtojnë një qytet, një bashki, një këshiltar bashkjak si plaçk për të futë sherë, jo për të bërë punë. Dhe mjafton t'ju kujtohet Tirana e 2011, ku me ato pak vota shkoj 4 vite mbrapa, krahasoni me Tiranën sot. Tirana sot ka më shumë turist. Ka më shumë turist se sa ka banor.